Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm. E diel dhe vranësira kalimtare do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 10 gradë Celsius. Ero do të frymë një shpejtësi mesatare 1-7 meter për sekund në drejtimin juglindor, që do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 1-7 gradë Celsius. Kukës, -4-1 gradë. Peshkopi, 1-5 gradë. Tiranë, 2-9 grad. Durrës, 4-10 grad. Kavaj, 5-9 grad. Elbasan, 2-8 grad. Berat, 1-8 grad. Korç, -4-2 grad. Vlorë, 5-10 grad. Gjirokastër, 0-6 grad. Sarandë, 2-7 gradë Celsius.